Dëshihemi bashkë. Kam një shok shumë filozof që dhe më thënë nuk e dim. Nuk e dim. Gjëkoj e një vejt dhe më thënë. Stop saying that. Moj vesh mora. Edhe shihemi që në shpejt. Si thudi. Si thotje me ta me tash, do një shkrita. Pun, pun, dhe vetëm pun. Edhe për gjitha ta që të thënë, qa pun e ti, moj? Oh, se më rejde muzika. Pun, dhe shumë shpejt do e mërë një vesh se për qa bëhet fjallë. Por që, për gjithësht për më kalëm bëjra vetëm pun. Përvërsi se 5 ditë pushime i bëra. I bëra me motrën, ose me sak me nipin, sa jo motrën ime se ku kishte marrë babysitter, jo motrën me pushime. Por që kaq. Tjerat, vetëm pum, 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 gjithë të tjera. Unë nuk parabëj make-up, maksimum i bëj këtë blushin këtu, këtë gjene këtë qërtu. Dhe që pikët që i bëj të ornella, dhe arditit do më thënë, atë më shkoj gjithmonë. Edhe nuk para bëj make-up, por që gjithë si një dit dua të bëj një video ku bëj make-up shumë shumë tamam make-up. Kështu që nëse doni që ta bëj, bëj një këtu po. Ju tjerë që nuk doni që ta bëj të bëj një jo dhe më ureni, mos më disë një fare. Qofse ti pretendon që unë duhet të rëgjë që ti dhe ndime në rritë sociale, atëherë, po, jam shumë sekretive. Sekretive. A ekziston që fjallë sekretive? Nice. Nërsa për tjerat, jam njerë jo më pak sekretet në shme. Në tregu që të mund transparente me njerë. I think I don't have so much. Too much secret, I think. Si të shumë të uët. O zëtë për të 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 flasë anglisht dhe tani, moralistët dhe anglisht dhe vazhdojnë të thonë. Jo, më për nuk duhet këshu, duhet të shu. E pa mirë, ashtu si e ti e temu. E bafshim. E një shumë të mirë. Seriosisht, një shumë shumë të mirë. Kam shumë mesaje këshu. Edhe sorry shumë, po jam përqendruar në një projekt tjetër. Edhe prandaj nuk kam pas shumë kohë. Por, I promise, do sjell shumë këngë bukura. Edhe shumë bashkëpunime. Edhe me si po pres. Kështu që... Stay tuned. Ku me të di, gjallo A me shumë se unë të thynë, a jo Po ala e në zemëm ki, dato E di e si kur unë nuk vinë mo aman men, ku jem përna Të duha shumë Edhe të kam zemë, edhe shumë falim të rritë Për këtë bukra, jo vetëm të për qitë juve Kur shka gënyu që ti gjermanisht Nesha Do vetëm të fjallin single, edhe të se pëmbyet nëse jam akoma single, po vazhdoj jam single dhe do vazhdoj të jem single. Edhe nëse ishte në epitë tjetër, sorry, u zyndyrër njëse, ajo është tërqesht që sësim, po ti si jetoj në gjermanisht të këndjes, po sorry, nuk marrë vesh gjermanisht, ndërë. Fatkesisht, jo, nuk kemi të njëtë në shëshëri. Madje, po mendoj të bëj blog braces në Instagram, në WhatsApp, ku do të më të. Po mendoj edhe në më gëgja e bindur. Sipse, unë dhe mbresa kemi pas lën disa fjallë që të ishim në një vend në Kosovë dhe në një vend në Shqipëri bashkë. Sot, ma që më këtë në këtë njështë. Edhe... Mbresa nuk bëtë. Kushtë do që ta gjeje, më thoni. Që në besha kam, besha i love you, për gjithësim, për gjallë. Publikisht, për gjallë.